E hëna shënoi njërën prej ditëve më të këqija për ushtrin izraelite, që nga fillimi fushatës së saj në Gaza, kundër grupit militant Hamas. 24 ushtarë të shtetit ebre u vran brenda ditës, një nga bilancet më të rënda ky i humbjeve të Izraelit në këtë territor. Zëdhënës i ushtrisë izraelite, Daniel Hagari, u rrëfeu gazetarve se 21 ushtar po përgatiteshin të shkatronin dy ndërtesa me eksploziv të hënën, kur një militant qëlloi me një raketë aty pranë dhe eksplozivi në ndërtesa shpërtheu, duke shembur strukturat mbi trupat izraelit atje. Tre ushtar të tjerë u vranë në një sulm të veçantë. Dje përjetuam një nga ditët tona më të rënda që nga shpërtimi i luftës, tha kryeministri Netanyahu. Ne emër të heronjve tan, për hir të jetës son, ne nuk do të ndalemi si luftuari deri në fitoren e plot, shtoi ai. Edhe ministri izraelit i mbrojtjes Galant shkroi mëngjesin e sotëm në platformën X se ky ishte një mëngjes i vështirë dhe i dhimbshëm. Kjo luftë do të përcaktojë të ardhmen e Izraelit për dekadat e ardhshme dhe rënja ushtarëve është një thirrje për të arritur qëllimet e luftës, deklaroi ai. Pas kësaj forcat izraelite kryen bombardime intensive në jug të Gazës, ndërsa zyrtarët shëndetësor akuzuan Izraelin për sulme ndaj objekteve shëndetësore. Konflikti ka qenë shkatërues deri më tani për palestinezët, me mbi 25.000 të vrarë në enklavën e rrethuar, nga ku sipas OKB-s, 85% e popullsisë është detyruar të shpërngulet dhe 1/4 e banorëve po përballen me urinë.